Ne themi në studio sërish për të futur tek hapësira që ne kushtojmë të ftuarve tan. Me kënaqësi do të bisedoj tani me Erlis Çelën, pedagogun dhe analistin e njohur i pranishëm në studio tona për të komentuar dhe për të analizuar zhvillimet e ditës dhe të javës. Gjithashtu Erlis, kënaqësi që gjithë që të kam studio. Mirëse erdhe, mirëmbrëma. Mirëse gjeta më. Të paktën dy ditët e fundit drejtësia ka tërhequr vëmendjen të paktën edhe në hapësirat tona informative sepse është janë përfshirë rangjet e larta, po themi apo jo, ambasadori amerikane zonja Kim dhe kryeministri i vendit zoti Rama. Duket sikur ka një përplasje midis të dyve edhe pse zyrtarisht nuk është pranuar dhe është tentuar të mbahet një klim të paktën në paraqitje dhe në opinionin publik ose tek mediat që nuk ka diçka të tillë, të paktën në sipërfaqe, por deklaratat lënë hapësirë për të interpretuar. Zonja Kim publikisht tha që do të jemi edhe ca kohë bashkë dhe ka një kontekst mjaft specifik, mjaft veçantë sepse pritet zgjedhja e kreut të ri të SPAK-ut, ku duket që mbi KLP-n po ushtrohet një presion, për mirë apo për keq, si do ta shohim? Mendoj se ngjarjet e ditëve të fundit tashmë kanë hequr çdo fije dyshimi ose çdo fije dyshimi mbi këtë përplasje të mundshme. Prej kohësh diskutohesh edhe flitesh një ftohje e marrëdhënieve midis kryeministrit dhe ambasadës amerikane dhe kjo mund të datoj ndoshta pak më herë se sa situata tani për SPAK-u, ndoshta që me shkarkimin e drejtorit të përgjithshëm të policisë, një diskutim mbi kreun e ri të shishit, pra janë disa çështje sensitive në të cilat ambasada amerikane ka qenë e ndjeshme dhe që ka pasur si thua kontradikta ose mos marrveshje me kryeministrin, me kryeministrin Rama për emërime të ndryshme apo për shkarkime. Dhe tani jemi në një fazë ku zgjedhja e kreut të ri të SPAK-ut i ka nxjerrë mbi sipërfaqe këto mos marrveshje, pavarësisht deklaratave të kryeministrit së fundi apo dhe qoftë edhe deklaratës të publikuar nga ambasada amerikane për takimin konstruktiv e tjerë, është e qartë që ka një luftë brylash, një debat, një mosmarrveshje, një përplasje për kreun e institucionit më të rëndësishëm që përdoi reforma në drejtësi. Pra, ne patëm një mandat të zotit Kraja në krye të SPAK-ut, që mendoj që ka qenë një mandat poshtë përshpërive, në kuptimin e asaj çfarë priteshe nga aktiviteti i SPAK-ut në këto vite dhe sigurisht këtë ka pranuar së fundmi dhe ambasadori amerikan, e cila ka qenë mbështetja më e fortë, më e hapur e SPAK-ut, por edhe e kreut aktual të SPAK-ut, duke pranuar që shqiptarët presin më shumë dhe ne si përfaqësues të popullit amerikan edhe ne jemi me shqiptarët, të cilët duhet presin më shumë nga SPAK-u dhe nga drejtësia. Pra tani pas mërimit të këtij mandati kërkohet një ri të miri, por ndërkohë që kërkohet ky ri të miri për të justifikuar gjithë këtë investim kaq të madh në reformën e drejtësisë, kemi një përplasje dhe përplasja mendoj unë vjen për shkak se në dorën e SPAK-ut janë dosje shumë të rëndësishme që ndikojnë jetën politike në vend dhe kryesisht mund të presi shumë koka nga krau i majorancës. Si duket, më thënë, këtu kemi një përpjekje për të influencuar mbi organin që të zgjedhë kreun e ri të SPAK-ut. Janë aktualisht tre kandidatë, ne i dim dhe preferencat e njërit apo dhe tjetrit. Kështu që në këtë moment, kjo përplasje është e pa mohushme, dhe më thënë, unë e shikoj si një problematik jo për faktin se kemi një ftohje të marrëdhënies midis ambasadorës dhe kryeministit, por e shikoj si një rezultat jo shumë pozitiv për momentin ku ka arritur reforma. Pra, ne prodhuam, investuam ka gjatë dhe pritim ka gjatë për këtë reformë në drejtësi për të patur institucionet të cilat do të ishin të pandikueshme. Po. Pra, indirekt, edhe ambasadorja, po edhe kryeministri pranon që KLP-ja është një institucion që po e ha presionin nga njëra palë apo nga palë tjetër. Kjo nuk ka shumë rëndësi më në këtë moment. Pra ne kemi institucionet e drejtësisë, tek mesazhi Erlis bie dakord që tek mesazhi i ambasadores ose po ti krahasojmë të dy, qasjen e zotit Rama dhe të ambasadores është që kryeministri zgjedh të bëjë një qendrim parimor, pra si rregull nuk po ndikon askush, nuk e vendos as majoranca, as opozita, ambasada jo thot. Por ambasadorja thot hapur që këtu po ndodh diçka, apo jo, këtë duhet të kuptojmë. Patjetër, ambasadorja ishte shumë konkrete. Prandaj do të jem këtu edhe ca kohë tjera. Patjetër, ambasadorja ishte shumë konkrete në mesazhin e saj, ajo përmendte në mënyrë eksplicite që ne jemi takuar me të gjithë anëtarët e KLP-s një nga një.
duke u shpjeguar atyre se sa e rëndësishme është të zgjedhë një njerëz që do t'i japë një ritëm tjetër luftës kundër korrupsionit. Dhe u kemi shpjeguar thosht ambasadorja që nuk duhet të influencojnë, nuk duhet të ndikohen nga ata që përpiqen të manipulojnë hetimet. Pra, kemi hetime dhe kemi palë që është e interesuar të manipulojë hetimet. Ne pak a shumë e dim se cilat dosje ka në hetim SPAK-u ose për cilat dosje po punon SPAK-u. Pra praktikisht, ambasadorja po lëshon një akuzë shumë të fortë sot për herë të parë, duke thënë që nga ana e mazhorancës ka njerëz interesuar për të manipuluar hetimet. Dhe e gjithë përpjekja e ambasadores, ajo që duket në fakt, është që të pengoj këtë ndikim mbi KLP-n në mënyrë që të mos zgjidhet dikush i cili ndikohet nga ata që janë të interesuar për të manipuluar hetimet. Pra më hapur se sa kaq, janë hedhur në shesh, në tokë dorezat diplomatike dhe debati është i hapur. Unë nuk mendoj se ka, domethënë, momente këtu për të qenë të dyshues se kush është për një interpretim. Është betejë për jeta vdekje për reformën në drejtësi? Mendoj se po. Mendoj se po, sepse thash pak më parë që SPAK-u është institucioni më i rëndësishëm që ka prodhuar reforma dhe syt janë të gjithë SPAK-u. Pra, syt e shqiptarëve që po plotësohet. Palëve të interesuar në skenën politike dhe aktorëve të tjerë, syt e ndërkombëtarëve, të cilët këtu e kanë fjalën amerikanëve dhe partnerëve të Bashkimit Evropian, të cilët kanë hedhur buxhete të mëdha në këtë reformë dhe i kanë qenë suportuesi të mbështetësit kryesor të reformës, janë të gjithë SPAK-u. Dhe duke patur parasysh që ky mandat i Zotit Kraja nuk e ka plotësuar ose se nuk e ka arritur atë pritshmëri për hetimin e krimeve të mëdha, për hetimin e korrupsionit në nivele të mëdha, atëherë kërkohet diçka për ta shpëtuar, si thuash, nderin e reformës. Dhe vetëm mënyra për ta shpëtuar nderin e reformës është që SPAK-u të ketë një ritëm tjetër, po sigurisht për të patur një ritëm tjetër do duhet të jetë një kryetar, pra një drejtues i ri i këtij institucioni, i cili do të jetë i pandikueshëm nga palët që janë të interesuar. Erlis, në momente të caktuara, në rrethana të caktuara, në deklarata të caktuara, edhe është sulmuar ambasada amerikane. Pra në opinion bërje, në analizat të ndryshme, është akuzuar që deri diku ka mbajtur kraun e mazhorancës në funksion të politikës së ditës. Tani shohim që ambasadorja thotë që ky është një nga kushtet për ju që ta ndarsoni në Bashkimin Evropian. Dhe ne jemi pro popullit shqiptar. Ky moment si analizohet, pra në qasjen e ambasadës, dhe kur nxjerr në padër diku që ka përpjekje për t'u kapur një nga, le të themi, fëmijët kryesorë të reformës në drejtësi. Po shikoj, unë mendoj se ambasadorja, sidomos po, domethënë ambasada amerikane nuk duhet habitet dhe nga fakti që merr her pas herë akuza, sepse kemi një mandat të një ambasadore e cili është në historikun e përfaqësimit të Departamentit të Shtetit në Shqipëri është pak më ndryshe nga të tjerët, pra ka një lloj dinamike ndryshe, pra një përfshirje më të madhe në jetën publike politike të vendit. Pra ambasadorja ka qenë shumë aktive deri pothuajse në çdo javë ka një takim ose ndaj KLG-ja ose te KLP-ja ose me drejtues të tjerë të prokurorisë. Pra më shumë shkon dhe takohet ambasadorja amerikane me drejtuesit e institucioneve të drejtësisë sesa dikush tjetër nga Shqipëria, për shembull ministri i drejtësisë jo, po dhe aktorë të tjerë. Pra në një farë mënyre, ajo është bërë pjesë aktive e jetës publike duke qenë shumë ndërhyrë, sepse ta pranojmë. Edhe fakti që ambasadori është kaqë hapur në deklarata për të mbrojtur reformën e drejtësisë nuk është normale për një vend demokratik. Nuk ndodh në vende të tjera të botës që një ambasadori i një vendi, qoftë edhe një vend i rëndësishëm si Shtetet e Bashkuara të Amerikës, të jetë kaq ndërhyrës, kaq i përfshirë. Megjithatë, ne jemi në një situatë që deri diku e kemi ftuar vetë këtë rol, e kemi pranuar vetë, e kemi kërkuar vetë këtë rol të ambasadores amerikane, kaq dinamik dhe kaq të përfshirë, kështu që s'mund të ankohemi për këtë. Por ajo që duhet të them është që ambasadorja dhe ambasada patjetër që do të goditen, do të akuzohen, do të kritikohen, dhe kjo është më së normali në një shoqëri demokratike, aq më tepër kur bëhet fjalë për një ambasadore e cila ka patur deklarata shumë të forta, domethënë pa urojtur fare nga këto norma diplomatike, domethënë e dim që ka patur përplasje shumë të madhe, shumë të hapur me Partinë Demokratike, me kryetarin e saj aktual, zotin Berisha,
deklaratat në shkallë të selisë Partisë Demokratike. Pra, ka qenë e përfshirë shumë ambasadorën. Është më se normale që të kemi një ambasadorë e cila kritikohet. Do të ishte jo normale që të mos kritikoheshe. Me gjithë të ne nuk mund të marim të mirëqen faktin që të gjitha deklaratat e ambasadorës tani po tregojnë se ka ndryshuar linja, ose si të thuash ka ndryshuar qasja në mënyrën se si ambasada i afrohet të dyja palëve në Shqipëri për majorancës dhe opozitës. Unë e shikoj si një përplasje me majorancën dhe kryesisht me kryeministrin për reformën në drejtësi, sepse tani reforma në drejtësi është përcaktuese për fatin e majorancës. Pra deri tani kryeministri ka qenë shumë i lumtur që ambasadora ishte kaq e përfshirë në çështjet e drejtësisë. Madje ju po të ktheheni deklaratave dhe fjalimeve të kryeministrit në parlamentin e Shqipërisë, ju duhet ta shikoni që ai e përmend disa herë faktin që kjo është një reformë që e kemi bërë ne e duan të amerikanët. Janë amerikanët mbrapa kësaj reforme. Mi po tani ka ardhur një moment që reforma ka filluar të prekit disa pika të cilat mund mos i përqejnë kërmise. Duke që se jemi në një moment me një domethënie specifike politike për para zgjedhjeve, majorancës nuk i intereson, mbase të përmendet dhe fare, tema e drejtësisë? Nuk i intereson që dora e drejtësisë të zgjatet më shumë nga anë e saj. Pra ne i dim deklaratat që bëri kryeministri që po hetoni drejtësia e re, po heton vetëm nga anë e majorancës, duhet të hetoj dhe opozitën. Pra, atëhere kjo humor më shumë me sportivitet, duke mos e parë shumë seriozisht, po si duket kryeministri pas ka qenë i shqetësuar që atëhere, për çka do të vinte më pas. Pra, momentin në cilët ndodhen një sër hetimesh, një sër dosjesh, dhe se si impaktojnë to të ardhmen e kësaj majorance dhe fatin e saj në zgjedhjet e ardhshme apo në zgjedhjet e përgjithshme, e kanë bërë të qartë këtë, e kanë linjën e kryeministrit për të thënë stop, për të thënë që okej, kemi reformë, por në fakt ne jemi mbështesit e reformës dhe me sa duket kryeministri mendon që ai duhet të jetë përfituesi kryesor i reformës. Kjo nuk ka sens për palën amerikane, nuk bën sens për ta. Sigurisht që tani këtu kemi një përplasje të paevitueshme. Unë nuk e kuptoj, domethënë se si mund të përfshihet në këtë lojë institucione si Ministria e Jashtme me deklaratat që bëri për nisjen e procedurave për zvendësimin e ambasadorëve, sepse Ministria e Jashtme ka një rol pak më ndryshe nga dikasteret e tjera të qeverisë. Ajo është interlokutori kryesor i Shqipërisë me botën dhe është e paprecedent deklarata që bëri për ambasadorën amerikane, po deklarata nisi këtë seri reagimesh që erdhën më pas, takimin e gjithë anëra. Si që thamë, fakt ishte dhënje informacioni, pas interesimit gazetarë. Nuk ka një dhënje të tillë informacioni, nuk ka një precedent të tillë, dhe ajo ishte një deklarat që ishte bërë, që bëhesh e haptasi për të dhënë një mesazh antarëve të KLP-s dhe për të thënë që ambasadorja e ka të shkurtur në Shqipëri, kështu që mos dëgjoni çfarë thotë ajo. Ne jemi këtu, ambasadorja do ikin. Dhe kundërpërgjigja ishte ajo që ju përmendët, pra ambasadorja tha që unë jam edhe për ca kohë këtu, kështu që nuk do ikaj shpejt. Edhe diçka të fundit, ditët e jetës politike si do të jenë deri në le të themi afrimin e fushatës elektorale. Mbase një produkt i hetimeve dhe i punës së SPAK-ut do të ndikojë dhe do të kemi një skenar totalisht ndryshe apo do të shohim atë prag fushatën e zakonshme të viteve më parshme që jemi mësuar të shohim? Unë mendoj se do të shikojmë një prag fushate mjaft agresive, shumë më agresive nga që kemi parë në fushatat e fundit. Dhe ndoshta kjo mund të shkojë përtej pritshmërisë të shumë shqiptarëve, sepse mund të mendoni që një majorancë e cila ka kaq kohë në pushtet mund të mos jetë kaq agresive, po për faktin që ka kaq shumë kohë në pushtet është bërë akoma më agresive. Dhe sigurisht që tani do të kemi një betejë shumë të ashpër propagandistike, përplasje të forta, akuza, përdorim të drejtësisë e të tjerë. Kështu që ky 6 muajshi pak a shumë deri në 14 maj do të jetë një periudhë shumë e nxehtë për vendin. Shpresoj të mos ketë pasoja të rënda, sepse nëse nuk do të ketë përfshirje të elementëve jo ekstra politik në fushat, atëherë do të kemi problematika cilat i kemi pasur dhe në zgjedhjet e 2021-shit. Megjithatë, unë mendoj se palët janë shumë larg të një fushate demokratike të qytetëruar, janë në një përplasje shumë të ashpër. Mbetet për të parë, çfarë do të sjellë e gjithë le të themi 4 apo 5 mujorësh që kemi përpara. Unë të falenderoj si gjithë që ishe në studio sot.